Gjatë një videoje live në TikTok, tek ishte në shoqërinë e reperit Klevjo, Arjan Konomi ka bërë një deklaratë për Arbana Osmanin. Për të qenë hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Ai tregoj se kjo e fundit e ka hequr nga ndjekësit në Instagram. E kjo për shkak të një komplimenti që opinionisti kishte bërë Bora Zemanit. Pak kohë më parë kur Bora ishte në qendër të vëmendjes për shkak të historisë Donaldit dhe Beatrixës, Arjani e kishte etiketuar Borën si prezantuesen më të mirë shqiptare. Pas kësaj deklarate, Arjani u vu në dieni se Arbana e kishte hequr nga rrjetet sociale të saj. Kujtojmë se Arjani ka qenë opinionist në Big Brother vite më para se ai të punonte me Borën në përputhje. Ndaj edhe deklarata e tij mund të ketë shkaktuar një hatërmbetje tek Arbana.